Futet në ngërç procesi për plotësimin e gjykatës së lartë, tërhiqet në mënyrë të mistershme sa i Dollani. Gjykata e lartë duket se po futet në ngërç në një situatë kur të gjithë presin plotësimin me nëndantar të gjykatës kushtetuese. Nesër gjykata e lartë mbyll garën për tre vendet e fundit vakant në kushtetuese, por mbetet të shihet se sa shpejt do të plotësohet numri me 10 anëtarë për të bërë emërimin e emrave. Kushtetuesia ka 9 anëtarë sipas ligjit ku 3 i emëron kuvendi, 3 presidenti dhe 3 gjykata e lartë. Dy institucionet e para e kanë mbyllur këtë proces, por tashmë kanë ngelur 3 vakanca nga gjykata e lartë, e cila nuk bënte dot asnjë veprim sepse u boshatis nga vetingu. Që gjykata e lartë të marrë vendim, duhet që së paku të ketë 10 anëtarë. Ajo momentalisht ka 7. Dje ke lëgju mblodh për këtë proces ku u bë me dije se kandidatja Saida Dollani ka dhënë dorëheqjen nga gara dhe u skualifikua. Nuk dihen arsyet e kësaj tërheqje, pra situata vështirësohet pasi kohët e fundit. 4 kandidat për në gjykatën e lartë kanë ngelur në veting. Më konkretisht Alma Hiçka, Etleva Temo, Mariana Shegani dhe Klodiana Gjyzari. 4 kandidatet janë skualifikuar nga ky proces. Kur u hap gara për gjykatën e lartë, pati shumë kandidat, por duket se ka nisur të largohen në rrugës, disa për shkak të dorëheqjes dhe disa për shkak të ngeljes në vetingë.